përshëndetje shikues të ATV-s, besoj që jeni zgjuar mirë dhe me një disponim sa më të mirë. Për momentin jam me një fushë të sportit, ku këtu ku marr mjau tregu tri ushtrime. Janë shërbime të trupit të pashëm, pra për vithe edhe për këmbë të tonifikuara. Këto ushtrime janë shumë të lehta, pa pajisje, si gjithmonë, edhe mundeni të praktikuni në çdo moment, në shtëpi, në natyrë, kado. Shpresoj që kanë më pëlqyer, edhe që keni më praktikuar këto ushtrime. Se ja vlen të paktën me provu. Shihemi në vazhdim. Po vazhdojmë me ushtrimin e parë. Ky ushtrim bëhet në 3 seta, edhe duhet mi bëhet 15 herë me një këmbë dhe 15 herë me këmbën tjetër. Pra bëhet në këtë formë. Që tregova, këto ushtrime janë për pjesën e pashme të trupit. Gjithmonë do të më fokusu të ushtrime, sepse atër s'ka ndikim kur me ndën për vaklava e këto ushtrime në vënë. Ja jep një formë shumë të mirë pjesës të pashme të këmbëve, pashtu edhe vitheve. Po kjo ushtrim ndikon pashtu edhe të pjesa e hips, që krejt femrat e vujnë atë pjesë. Po vazhdoj me këmbën tjetër, që bëhet pak ashtu në të njëjtën formë. Është pak vështirë pa mbaj dikon, po muj me ja dalë. Të gjithmonë po dihet ma mirë është në fitness, mi po ushtrimet, po edhe kusht është e pjake, pse jo, me provu. Fundit, e përmendum ushtrimin e parë, tash kemi ushtrimin e dytë. Ky ushtrim është pak ma fështirë me bo pa të mbaj dikush, po si këto ushtrime janë gjithmonë duhet me kohë një trajner ose dikush që ta mbanë dorën të faktën. Po prapë se prapë ma mirë është me peshu me forcë sonde. I bojmë ka 15 herë për se cilin këmbë. Edhe në 3 sete. Kër e bojmë këtë ulljen poshtë, e bojmë ka 2 herë. Kështu. Tash me këmbën tjetër. Këto ushtrime janë shumë të mira u praktiku. Po dihet që çu kam thonë, duhet me pas kujdes edhe te ushqime. Se do mos tash vera. Po vazhdojmë me ushtrimin e tretë. Që ushtrim ka lodh pak. Pasi që është me umbajt ashtu keq trupin e pak problem pa umbajt dikun. Po vazhdojmë me ushtrimin e tretë, është si squat, po është pak më ndryshe, bëhet në këtë formë. E lirojmë këtë komën kështu, në këtë formë. I bëhem 20 copa nga 3 seta. Po nëse mundesh, është mirë deri të pijen kom të krejt, së që atëherë e shë që jetu bo diqka, edhe mësë mja caktu vetit, sa mi bo. Ushtrimet i
përfundova, shpresoj që ju kanë ndihmu sa të fat. Faleminderit nëse e pas jo me shtu fort. Ju kanë ndihmu për ata që mi kanë kërku këto ushtrime. Vali një sekundë se shumë i mesht. Edhe praktikoni këto ushtrime se për një mesh shumë ja vlen, edhe janë shumë dobishme për ato pjesë ju tregova. Edhe keni më kënd të knaqsh me rezultatin, besoj. Shihemi herave tjera në një vend tjetër.